Ja kam thënë dhe i lirë atë kur, kur pa shkanjon. Ky vend është bërë nga Zoti për që një vend ku njeriu të jetojë në paqe dhe të jetojë në mirëqenie bashkë me fëmijët e tij. Se i ka të gjitha. Zoti ja ka dhënë të gjitha. Robi nuk e ka lënë. Nuk diskutohet. Por me gjithë të transformim që vjen me njëherë pas daljes nga tuneli i pandemisë, me gjithë ato porta që do t'i hapim Shqipërisë, nga deti dhe nga qielli, porte të reja turistike, aeroporte të reja, numri i turistëve në Shqipëri do të rritet në mënyrë maramëndëse. Dhe turistët në Shqipëri do të vinë jo thjesht për t'u larë në det, por do vinë, do shkojnë më thellë, do kërkojnë. Dhe këtu është një vend i bekuar, qoftë për kamionet, qoftë për agroturizmin. Këtu është vendi për t'u thënë të gjithë atyre që kanë ikur, anë Tirana në emigracion, që ta hapin shtëpinë, ta rindërtojnë dhe ta hapin shtëpinë e gjyshëve, për ta bërë bujtinë, për të mikpritur njerëz, për të pasur të ardhura. Sa vendet mrekullueshme janë në thellësi të Italisë. Italia njihet për plazhet, por në thellësi të Italisë janë vendet mrekullueshme që jetojnë me agroturizm, që jetojnë me mikpritje, që jetojnë me bukuritë e natyrës që ju ofrojnë njerëzve që vinë, me hajrin e mrekullueshëm, me historinë. Çka mungon këtu? Asgjë tjetër përveç bashkimit dhe ecjes përpara. Të bashkuar dhe përpara. Dhe në mbyllje, se do doja të flisja shumë gjatë, po, si kur të kishim dhe pak raki këtu në sip, do ishim... ishim... Por, po të kisha një gotë raki e këtu, do ngrija me shumë sinqeritet për shëndetin e Ilir Medës, shëndetin. Dhe të familjes ti, pa tjetër. Kam rënë bukë me ta, nuk i duat i shoh keq. Dhe pastaj do linë dy të Anglia për referendumin e Vlorës dhe për votën 25 prill skaparit, që tjetë një referendum dhe një vot që t'i thonë Ilirit, bol tani, zbrit nga maja se na turprove. Mjaftani, bol, shumë faleminderit dhe do kthehem përsëri shumë shpejt këtu, bashkë me Nasibin, bashkë me Babatakun natyrisht, s'kemi ku shkojmë Babatakun, është hajmalia jon, edhe me Blendin pa tjetër, por, amanet shokun tim, dhe djalin dhe vllajin tuaj Ilir Medën, është rasti i fundit për ta shpëtuar dhe për ta kthyer nga Vlora në Tiranë, edhe mos ta lënë që të përfundojë tek shpëndina e Vlorës.